Muhamet Çorolli, artist i vjetër ferizajas, nisi një punim para disa kove në nënkalimin tek xhamia. Ky mural i realizuar nga Çorolli kishte motive kombëtare e historike. Por me fillim të punimeve nga Mural Fest, punimi Çorollit u fshije nga këtë artist. Drejtoria e Mural Fest, Lebi Betopalli, ka pranuar se është fshier ai punim, teksa ka sqaruar se ata kanë pasur leje nga komuna për të punuar në të njëjtin vend. Unë mendoj që çdo portal duhet të pasë një farë lloj limiti, sidomos të mos ta shtrembëroj realitetin. E di se për cilin rastin e duke fol, nuk e mohoj fakti se është fshi, ai punim sepse ka qenë në mënyrë ilegale. Ne kemi paralajmëruar ka më shumë se 6 muaj autorin e atij punimi, është një artist i vjetër i qytetit ton, edhe kemi lut të mos ndërhyjë në këto hapësira sepse lehen e kemi pas pothuajse ka afër një vit, sepse besoj që jeni të informuar që ne si Mural Fest dhe si komun kemi pas fatin të jemi në mesin 19 veneve të botës si për kras të Bloomberg Filantropi dhe fondacioni Bloomberg Filantropi është një ndër fondacionet më të mëdha të botës dhe ne jemi shumë krenar që kemi hyrë në listën e tyre dhe me një përkushtim shumë të madh e kemi marrë këtë iniciativë dhe jemi ka muaj që punojmë për fundimin apo për realizimin e këti, për pikturimin e këti nënkalimi. Topalli thot se punimet për artistin në fjalë do duhej të ndaleshin nga inspektorët komunal. Nuk kemi dash të ndodhë kjo, jo vetëm të kjo autor, po të asë një tjetër, por unë mendoj që përgjithësia ka taku institucioneve e jo neve në këtë rast, sepse plaku ka pikturu një kohë të gjatë dhe ndoshta inspektoriati është dashur me ndalu jo ne. Por me gjithë se plani ka qenë të pikturohet ashtu sigur se është fitu skica dhe mos të harroj të cekë sepse skica fituese është votu nga qytetarët dhe ne kemi bo gjithë skicë publike dhe kemi pyë qytetarët se cilin skicë do të donit të asheni në këtë pjesën në kalimit. Duat të cekë edhe diçka tjetër që projektin kam bështet Bloomberg Filantropi në nënkalimin ku është afër xhamisë, për të cilën edhe po flitet, ndërsa ne për 150 vjetorin e qytetit kemi dashur mi adhuru qytetit tonë edhe këtë nënkalim. Nuk është se kemi pikturu më herët, por kanë shënuar emra të ndryshëm, fjalë ndoshta edhe fyse, edhe më mendoj që i ka momenti që t'i japim ngjyrë dhe ta restaurojmë edhe ta rifreskojmë me punimet e tjera. Televizioni Festina ka provuar të kontaktoj Muhamet Çorollin, por i njëti ishte i paqasshëm.